Ne kishim një turizëm të brendshëm dhe një industri inekzistente turistike që mbaj në këmbë vetëm dhe ekskluzivisht nga motra dhe vëllezërit tanë Kosovë. Jo më largë se sa sot dhe I kam këtu, unë kam marë shifrat e këti viti që flasin më qartë se sa çdo fjalim për vizitorët e huaj duke përjashtuar vizitorët nga Kosova të cilët tani më hynë të pa regjistruar për shkak se kemi hapur kufirin që nga 1 qershori dhe hyrja nga Kosova është si hyrje nga Shkodra për në Vlorë, njësoj. Pra, në qershor kemi pasur 604.000 turist, përfshirë dhe turistët nga Kosova. Sot kemi 876.000 turist të huaj, pashaporta të huaja, as të Shqipërisë, as të Kosovës. 45% qershori. Në Korrik kemi pasur 1.1 milion, sot kemi 1.4 milion pashaporta të huaja, as nga Shqipëria, as nga Kosovë. Dhe në këtë periudhë 1 deri në 10 apo 8 më saktë 7 gusht 411.000 vjet, 482.000 si vjet. Dhe në një nga klasifikimet e bëra për vendet me rritjen më të lartë të turizmit në gjithë zonën e Mesdheut, kuptohet rritje relative, Tirana, zëvend Tirana, zëvendin e dytë mbas Antalias në rritje relative, kuptohet në raport me vetvete.